Të ndërruar shikues, jemi rikthyer në studio me personalitetin e parë të ditës së sotme. Fillimisht do të flasim për një tjetër sukses, për një tjetër të arritur, do të ndalemi tek një tjetër personalitet. Pikërisht është gazetari sportiv i cili gjithë karrierën e tij ka dedikuar sportit dhe afirmimit të sportit dhe sportistëve shqiptar. Njëkohësisht ai është nderuar me shumë çmime, por herën e fundit apo para disa ditësh është nderuar nga ana e Unionit të Gazetarëve Shqiptar, i cili Union ka ndarë çmimet vjetore për gazetarët në ceremoninë tradicionale që është mbajtur këtë vit në Prishtinë të Kosovës. Njëkohësisht kanë marrë pjesë gazetarë nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia e Veriut, Lugina e Preshevës e të tjerë. Në këtë ceremoni pjesëmarrës ka pasur edhe prezencë diplomatike të Kosovës dhe përfaqësues të odave nga hapësira shqiptare, por dhe nga dhe pjesëmarrës nga diaspora. Kanë diskutuar rreth sfidave të bashkëpunimit ekonomik dhe rolin e mediave. Në fakt kanë ndarë çmimin Ismet Bellova për gazetarin Shaban Sinani, të cilin ne kemi nderin që sot ta kemi në studion ton. Përshëndetje dhe mirë se na erdhët. Përshëndetje dhe mirë se u gjetë. Shumë falënderit që na keni nderuar me pjesëmarrjen tuaj në emisionin ton. Ne do flasim për çmimin tuaj të fundit, për karrierën tuaj dhe njëkohësisht për librin e fundit. Fillimisht të flasim pak për çmimin. Si erdhi deri tek ajo që ju u nderuat me këtë çmim? Çmimet apo mirënjohjet që i pranojnë ata të cilët e meritojnë, asnjëherë nuk kërkohen, por ata diku jepen. Do të thonë edhe çmimi i radhës, pra çmimin Ismet Bellova, të cilin më nderuan nga Unioni i Gazetarëve Shqiptar me seli në Tiranë, ndërsa manifestimi për ndarjen e këtyre çmimeve u bë në Prishtinë para dy ditëve, që është një nder i madh dhe kjo ishte një qershi mbi tort për karrierën time tre dekadëshe për sportin, në sport dhe për sportin. Do të thonë gjitha punët që kam bërë gjatë këtyre tre dekadave me sportin, me një fjalë dikush ka ditë që ta vlerësoj dhe ta nderoj. Më vjen mirë se këto lëvdata vjen nga shteti jam, pra nga shoqata, nga Unioni i Gazetarëve Shqiptar me seli në Tiranë, pikërisht nga kryetari Aleksandar Cipa, i cili është një emër i njohur i gazetarisë në mbar Ballkanin. E tani si ka ardhur deri tek propozimi? Ne gjatë gjithë karrierës kemi punuar, domethënë, për të afirmuar sportin dhe sportistët shqiptar kudo që janë. Krahas atyre prezentimeve të sportit dhe sportistëve, klubeve, punëtorëve të sportit, ne kemi organizuar edhe manifestime të ndryshme me gazetarët sportiv nga Shqipëria, Kosova, Malizi, Lugina e Preshevës dhe Maqedonia e Veriut. Fatmirësisht kam qenë njëri nga ata bashk organizatorët të cilët kemi organizuar manifestime ose takime të ndryshme me gazetarët e sportit. Takime janë mbajtur në Tiranë, janë mbajtur në Prishtinë, janë mbajtur në Ulqinë, janë mbajtur edhe këtu në Tetovë. Në Tetovë ka qenë manifestimi më i madh në vitin 2018, pra ishte një manifestim ku morën pjesë jo më tepër se 130 gazetarë të sportit nga të gjitha trojet shqiptare. Do me thonë, dikush ka vlerësuar ato angazhime të mija, dikush i ka vlerësuar ata prezentimet të sportit dhe sportistëve shqiptarë, dikush i ka vlerësuar ata suksese që i kemi shënuar në mediat në të cilët kam punuar unë, do të thonë për ngritjen e nivelit të cilësisë së sportit, do të thonë kemi dy herë ka pas rast që Shqipëria të kualifikohet në kampionatet evropiane 2016 dhe tani në vitin 2024. Ndërsa edhe ju e dini shumë mirë se kemi pas rastin që të organizojmë emisione speciale për këtë suksesin e madh të kombëtare shqiptare. Do të thonë, ashtu si që kemi organizuar edhe për suksesin e Maqedonisë e Veriut, e cilja në vitin 2020, faktikisht në vitin 2021, u mbajt Europiani i Euro 2020, për shkak të Covidit, e dhe
ashtu si që organizojmë për Maqedoninë e Veriut, ashtu kemi organizuar edhe për sukseset e kombëtare shqiptare. Si, në fakt, ju si e pritet të çmim? Kishit të pritshmëri që do të jeni pjesë atyre gazetarëve të cilët u vlerësuan dhe u nderuan me çmime? Të them të drejtën, nuk e kam pritur. Në momentin kur më bën të njohur se jam kandidat për të marrë të njëjtin çmim, me të vërtetë u habita pak, pasi të them të drejtën, tash me të vërtetë unë kam bashkëpunuar me të gjithë gazetarët e sportit në Shqipëri edhe në Kosovë dhe akoma vazhdoj bashkëpunimin e tij. Por me sa duket ka një pjesë të gazetarëve sportiv në Shqipëri me të cilët bashkëpunoj pa u ndalur. Njëri ndër ta është edhe Dëfrim Metasani, me të cilin kemi organizuar manifestime të ndryshme për gazetarët, duke filluar nga viti 2012 e deri më sot. Do të thonë, për çdo vit me radhë kemi organizuar manifestime të ndryshme, qoftë në Tiranë, qoftë në Prishtinë, qoftë në Tetovë apo në Ulqin. Edhe sigurisht një propozim i tillë ka ardhur nga ata, nga Dëfrim Metasani, nga Aleksandër Cipa, i cili është edhe kryetar i Unionit të Gazetarëve Shqiptar, aty është Majlinda Basha, më duket edhe ajo është një gazetar me të cilin kemi bashkëpunuar, kemi bashkëpunuar me shumë gazetarë të tjerë. Prandaj, kushdo që të më ketë propozuar, unë publikisht e falenderoj. Do më thonë, falenderoj pikëspari Unionin e Gazetarëve Shqiptar, pastaj me kryetar Aleksandër Cipan, falenderoj edhe antarët tjerë, në mesin e të cilëve është edhe Dëfrim Metasani, një miku im i madh, me të cilën vërtet kemi bashkëpunim shumë të sinqertë. Përveç këtij çmimi, për cilin dhe ju përgëzojmë, ju keni marrë dhe shumë çmime të tjera. A mund t'i përmendim dhe disa prej tyre? Ariana, gjatë karrierës time 3 dekadshe, vërtet kam shumë çmime. Të cilët nëse fillojmë të rënë, duhet 2 orë të humbim për të t'i numëruar. Mirë, po unë do t'i veçoja disa nga ata. Në vitin 2006, për herë të parë, jam gazetari i parë shqiptar i cili ka marrë çmimin gazetari i vitit nga Federata e Futbollit të Maqedonisë së Veriut, pra në vitin 2005. Pastaj, në vitin 2012, qyteti i Durrësit më ka vlerësuar si personalitet i vitit në 100 vjetorin e pavarësisë të shtetit shqiptar. Në më thënë, këto janë momente të cilët vërte edhe me dashtë t'i harosh, nuk t'i harosh. Ka pasur edhe shumë lëvdata, mirënjohje, plakata, medalje. Kam në vitin 2017 kam mirënjohje të veçantë me rastin e 70 vjetorit të themelimit të atletikës në Maqedoninë e Veriut. Kjo mirënjohje erdhi edhe nga kryetari i Federatës Botërore të Atletikës, Sebastian Kou, i cili është një emër emblematik i sportit në botë, i cili, si pas të gjitha gjasave, do tjetë edhe kryetar i Komitetit Olimpik Botërore. Në vitin 2020-2021 ka marrë 2 çmime nga Shoqata e Gazetarëve të Sportit të Kosovës, çmimi që duhet vërtet përmendur, antar nderi i kësaj shoqate në vitin 2021, që me të vërtet rënqethem kur i përmendi këta çmime, pasi vërtet njerëzit nuk kam jetuar për çmime, por kanë ardhur si pasoj e punës time edhe djeshës të derdhur, pasi ndoshta jam i vetmi që çdo gjë që kam arritur me djeshën time. Dhe së fundit 2012-ën kam gazetari vitit nga komune e Tetovës, vitin 2012, kam mirënjohje apo plaketa nga të gjitha federatat sportive me të cilët kemi bashkëpunuar në Maqedoninë e Veriut,
mirënjohje nga të gjitha klubet e futbollit, klubet shqiptare të futbollit, të cilët kanë qenë edhe kampion të Maqedonisë së Veriut, duke filluar nga ekipi i Shkëndijës, nga ekipi i Renovës, nga ekipi i Bashkimit të Kumanovës, nga ekipi i Struga Trimlum, por edhe suksesi i Besas Dobërdollit me kualifikimin në elitën e futbollit të Maqedonisë së Veriut. Kë mirënjohje gati për çdo vit nga shoqatat e klubet e karates, të cilët organizojnë turne ndërkombëtare, si që është klubi i karates Shkëndije Tetovës, klubi i karates Fati Tetovës, klubi i karates Drini i Strugës, dhe por mos haroj se ka marrë edhe një çmim të veçantë në vitin 2022 nga Federata e Karates së Maqedonisë së Veriut. Me thonë, këto vërtet janë çmime, u kërkojnë ndjesë, ndosë diken të kam haruar që ta përmend, por vërtet këto janë çmime që ku nuk harohan. Të gjitha janë të grumbulluara në shtëpinë time dhe me siguri se jam në gjendje ta krijoj edhe një mini muze në shtëpinë se për këtë çmimeve të marrë. Dhe e gjitha kjo është rezultati punës dhe përkushtimit tuaj personal që keni dhënë për sportin në vendin tonë dhe falë zotit që ju është shpërblyer me çmime, me mirënjohje, me plaketa të ndryshme. Po puna të cilën e bën me vullnet gjithmonë shpërblehet. Edhe kjo falë kam bashkëpunuar me të gjitha federatat, më bashkëpunoj akoma edhe pse faktikisht jam në pensionist. Unë akoma bashkëpunoj me të gjitha klubet, me të gjitha federatat, kretë në për ngritjen e nivelit të cilësisë së sportit. Dhe kjo punë vërtet shpërblehet dhe njëhe. Se është shumë më e madhe të marrësh një mirënjohje që e meriton, se sa diçka tjetër që nuk e meriton. Pa dyshim, pa. Sigurisht, këto janë edhe gjurmë të cilët ju i keni lënë në sportin në vendin tonë. Gjurmë të cilët edhe generatat dhe brezat e ri nuk do t'i harojnë. Sepse kam pasur ndoshta një shembull, si qeni ju, prej kur duhet edhe të fillojnë të vazhdojnë, do me thonë, të meren me gazetarinë sportive. Dhe ju keni përkrahur gjithmonë të rinjët. Gjithmonë, pikërisht, në një kohë, bukur të gjatë, prej fillimit tim si gazetar sporti, besoj që nuk kam vetë një sportist në rajonin e Pologut të cilën nuk kam pas rastë që ta prezentoj. Edhe kjo është teknacija me madhe, pasi këte evrej tani kuk do që të shkoj të gjithë më njohin. Dhe me thonë, kjo është një arritër, por edhe ajo që është më me e rëndësishme, gjdo gjo kam evidentuar dhe kam arkivuar. Gjdo gjo, në prefilimit të karierës, dhe me thonë, kam evidentuar gjdo gjo, ose gjdo sportist të cilën e kam promovuar në televizion apo në gazetë. Të flasim pak edhe për një tjetër pik, le t'i themi. Libri Këshilli i Zhvillimit të Futbollit Shqiptar, është ky libri juaj të cilin ju dhe e keni botuar, si rezultati nismës të gjitha klubeve shqiptare në Maqedoninë e Veriut. Mund të na flisni pak më shumë rreth këtij libri, cili ishte qëllimi që të botoni një libër të tillë? Po, po. Arjana, ti e re, ndoshta edhe disa gjëra këtu nuk i di se çfarë ka ndodhur me mbecimin e Maqedonisë Veriut. Pas mbecimit të Maqedonisë Veriut në rajonin e Pologut, gjithësisht në rajonin e Tetovës, po thuaj se gjdo vendbanim themeloj nga një klub të futbolit, që ishte një gjë shumë e mirë për rini tonë të cilët më përpara pjesa më e madhe nuk kanë pasur rast që të tregojnë talentin e tyre. Mirë po, kanë qenë nga viti 94 deri nga viti 98-99, dikunt 25 klube në rajonin e Tetovës, klube të futbolit, të cilët garonin me vështërsi në për shkaqe të ndryshme. Pasi në atë kohë në lidhjen futbolistike komunale të Tetovës, njerëzit të cilët e udhëhiqin, ata kishin monopolin e tyre dhe mendonin të bëjnë çfarë do. Shqiptarët, më kujtohet në vitin 1996, në një kuvent zgjedhor në Tetovë, ku
pjesa dërmuese e delegatëve shqiptar, zgjidhet komplet këshilli drejtues prej njerëzve tjerë, pra prej Maqedonëve, ndërsa vetëm dy persona koptoheshin, jo të zgjidheshin, por koptoheshin shqiptar. Edhe ishin në njerëzit të caktuar, ky edhe ky do të koptohet. Më kujtohet në vitin 1996, për herë të pare kam ngritë zërin në një kuvent zgjedhor, edhe të gjithë njerëzit fjalimin tim e kuptuan si diçka të dyshimt. Ndoshta jam i thirrur nga dikush që të flasë ashtu andaj këndej, mirë pa pastaj me shoqërinë time, disa aktivistë tjerë të klubeve të tjera filluam të punojmë në të mëndër, për përfaqësimin adekuat, jo kundër dikujt. A në asnjë moment nuk kemi nënçmuar nacionalitete tjera, por kemi kërkuar që të jemi prezent aq sa na takon. Edhe kjo që mos të flasë se historie gjatë është, kështu deri në vitin 99, kur u krijua edhe Liga Komunale, Pologu i Poshtëm, kryesisht me 24 klube shqiptare, të cilët kjo ligë gjatë dy viteve ishte në funksion, e pastaj në vitin 2002 u detirua që të mblidhen faktikisht të gjithë përfaqësuesit e klubeve shqiptare në Maqedoni. Do të thonë, ishte data 3 maj i vitit 2002 në restoranin Kurtishi në Tetov, të gjithë përfaqësuesit e klubeve shqiptare në Maqedoni u mblodhën dhe diskutuan për hapat e më të qëndrueshme për pjesëmarrje adekuate në çdo institucion të futbolit, pa mos i nënçmuar të tjerët. Kështu që gjatë aty viti, ndodhi ajo që ndodhi, një delegacion i aty këshili për klubet të futbolit shqiptar, dy persona nga federata, nga lidhja futbolistike e Maqedonisë, federata e tanishme, u detiruan që për të njëjtët situatë, për të njëjtët probleme, u thirën nga FIFA dhe UEFA në Zvicër. Edhe takimi atje, shumë aty është edhe dokumenti nga ai takim në Zvicër, erdhë sugjerimi nga Federata Botërore e Futbolit dhe Federata Europiane e Futbolit për që shqiptarët të kyçen në të gjitha në rrjetat e federatës futbolit të Maqedonisë së Veriut. Dhe kjo ndodhi në 4-3 dhjetor të vitit 2002 në fshatin Slatin, është mbajtur mbledhja historike për klubet e futbolit shqiptar. Për herë të parë janë caktuar 4 persona të cilët do të përfaqësohen në Federatën e Futbollit të Maqedonisë në Këshillin Drejtues, njëri prej tyre do të jetë nënkryetar i federatës. Domethënë ai ishte moment historik, e përmendi edhe një herë se kjo ndodhi më 3 dhjetor të vitit 2002 në fshatin Slatin. Në kuvendin zgjedhor të vitit 2002, që u mbajt më 14 dhjetor në Shkup, për herë të parë me zgjedhjen e kryetarit Harallampi Haxhiristevski në Këshillin Drejtues u zgjodhën edhe 4 shqiptar, nën kryetar u zgjodh Recep Begjeti dhe 3 anëtar, Zilkadri Seni ishte një nga Kumanova, edhe Bauta nga Struga, Petrit Bauta nga Struga. Shat Recepi, Recep Begjeti, Petrit Bauta, Zilkadri Sen, domethënë 4 shqiptar për herë të parë. Për atyre unanimisht u përkrahën nga kuvendaret atëhershëm dhe tani prej 2002-shit, domethënë prej atij kuvend, 4 vende në Këshillin Drejtues në Federatën e Futbollit të Maqedonisë janë të rezervuara për përfaqësuesit shqiptar. Është e problem tjetër, se ne çka cilin e dërgojmë atje. Me kë keni bashkëpunuar për ta botuar këtë libër?
këtë libër, kam qenë ndoshta personi vetëm të cilin e kam përcjellë të gjitha ngjarjet prej ditës së parë, pra prej 3 majit të vitit 2003, të gjitha proces verbalet, një kopje të proces verbaleve ka qenë të une, do më thëmë pasi i kam publikuar të gjithë gjëgjën në Gazetën Fakti. Kam bashkëpunuar me të gjitha klubet, qoftë në Tetov, qoftë në Gosivar, qoftë në Struk, në Kërçov, në Dibër, në Shkup, në Kumanov, e gjithiu, dhe kjo më ka bërë që më ka obligu që të bëj një libër të tillë. Do më thënë, ka të bëj drejt për drejt me këshillin koordinuos për klubet e futbolit shqiptar që u themelua më 3 maj të vitit 2022 në të restoran Kurtishi, folja për mledhjen historike që u mbajtë më 30 orë në fshatin Slatin të 2002-shit, e pas taj vazhduam, koordinimet vazhduan. Pre atëherë, filloj përfaqësimi adekuat i aktivistëve të sportit shqiptar në Federatën e Futbollit të Maqedonisë së Veriut. Ka pasur përplasje në vitin 2007, përplasje të ndryshme, ka pasur përplasje në vitin 2011, ka pasur përplasje në 2017, në 2018, dhe ka përplasje dhe tani. Në me thanë, në Federatën e Futbolit të Maqedonisë, gjithmonë, kur ndrohen qeverit, ka përplasje edhe në Federatën e Futbolit të Maqedonisë. Kjo ndoshta është edhe normale. E dim se si u ndrua kryetari pari federatës, ka qenë Lubisafi Ivanov Dzingo, kryetari dit Haralampe, Arnaudovi, ka qenë, pas të Haralampe Adjeristevski, Ilqe Gjurgjevski dhe tani Muhammed Sedini është kryetari fundit. Dhe me thanë, si rezultati gjitha saj, saj pune që kanë bë aktivistët e klubeve, nga viti 2018 deri më sot kemi kryetarin e Federatës së Futbollit të Maqedonisë së Veriut, Muhammed Sejdini, i cili është edhe kryetari më i suksesshëm në historinë e futbollit të Maqedonisë. Kur themi pse është më i suksesshëm, gjatë mandatit të tij, Maqedonia e Veriut siguroi kualifikim në kampionatin evropian Euro 2020, gjatë mandatit të tij siguroi play-offin për kualifikim në botrorin Katar 2022 dhe sukseset e fundit, pra në ligën e kombeve, ku në liga C, grupin e 4, Maqedonia e Veriut është e para me 16 pik dhe në edicionin e radhës, Maqedonia e Veriut do të luaj në një rang më lartë, pra në liga B të UEFA Liga e Kombeve. Preshim do një libër tjetër pas këti libri të botoni? Do mundohë. Apo të merë pak i gjatësi shkrimi? Shifë shumë shpejt do të delë. Do me thanë, bëjmë edhe një libër tjetër, mirë, po për atër nuk do të flasë tani. Sigurisht do të thirim në mision tjetër. Po, kur të botojmë, atërë do të dalë. Une dua të falendrojë të gjithë ato të cilët kanë ndihmuar për botimin e librave të mi, pasi kjo është libri i 7, që janë kryesisht libra për sportin dhe sportistët. Dhe me thonë, është një pun të cilën e kam bërë vite me radhë, dhe këtu kam bërë vetëm për mledhje të atyre të asaj punet të cilën e kam bërë vite me radhë. Para disa muajsh, ju e dini edhe vetë se u promovoa libri Kolosit e Sportit, një libër që vërtet u desh shumë punë. Do dalë tash edhe libra, pas taj të shofim. Disa gjëra nuk më varen direkt nga une, varen nga rethanat e shumëta. Por, libri ka të bëj, librat të cilët unë i kam të ka të bëj me afirmimin e sportit dhe sportistëve shqiptarë në Maqedoninë e Veriut dhe jo vetë. Pra, ka të afirmuam edhe sportist nga Kosova, nga Shqipëria, në Luginë e Preshevës edhe Malizi. Se edhe tishtë e porosia juaj për në fund për të gjitha të rritë të cilët duan të meren me sport? Për të rritë të cilët duhet, ata duhet të punojnë. Prej ditës së parë duhet punë, punë dhe vetëm punë.
të dërë një djerëse. Pasi talenti për çdo sportist vlen 1%, ndërsa 99% duhet të është puna. Këtë e ka thënë edhe profesor Miftar Zyberi, gjithmonë e përmend këtë fjalë dhe kjo është një punë shumë e vërtetë. Dhe me thënë, a ndërsa ata të cilët dëshirojnë të hinë punës se gazetari sportive, mos mendojnë se është punë e lehtë. Por duhet përkushtim derdhje djersës dhe lodhje. Nuk ka orar pune. Kur shkojsh në futbol, nëse orari punës përfundon në ora 16, duhet të rrish deri në orën 18, deri sa të përfundon ndeshja. Dhe me thënë, ishte kjo karriera juaj në disa pika, për çmimet të cilët ju i keni marrë, libra të cilët i keni botuar. Uroj që të kemi parë edhe përmes inserteve fotografinë e librit dhe të gjithë punës tuaj të deritanishme. Po, kemi munduar se opinioni sa do këdo mua më njofin, kush jam, se jam, qëfar kam punuar e njofin, por me gjithate, une ju falenderoj juve, ose dhysh në emisionin tuaj, për shemë, se për herë të parë jemi me ju në emisionin e pasdites, edhe pse kam qenë niftuar i të vëkohet në emisionet të tjera. Po, falënderit Arjana. Kënaqësia në fakt ishte e jona që ishi sot pjesë e emisionit tonë. Vetëm mos harrojmë edhe diçka, se kemi obligim edhe unë edhe ti sot të urojmë të gjithë shqiptarët festën 22 nëntorin, festa e alfabetit gjuhën shqipe. Po, falënderit shumë edhe njëherë falënderit shumë që ishi pjesë e emisionit tonë. Ne ju dëshirojmë të shumë suksese në të ardhmen. Të ndëruar shikues, tani do të ndjekim edhe një video e cila ka të bëjë konkretisht me punën e zotrisë Shaban Sinanit dhe do të rikthehemi vetëm pas pak në pjesën tjetër.